A e keni ditur se kaderi në jetën reale është emartuar, shikoni bashkëshortin e saj simpatik. Ceren i Alazoglu lindi në 1992 në Ankara dhe është diplomuar në Universitetin e Departamentit Arteve Skenike dhe Vizuale. Ajo ka njësur kariera në aktrimit me serialin Beni Afet që nga vitit 2011 dhe ka siel karakterin e kader. Ajo aty si një vajzë që është të kënaqur me jetën e saj provinciale dhe nuk i ka punët mirë me dashurinë, Ose më mirë të themi, dashurohet me njerëzit e gabuar. Por në jetën e saj të përditshme, ajo është e martuar dhe duket shumë e lumtur. Kujtojmë se aktoria është mjaft aktive në rrjetet sociale, duke postuar fotografi të ndryshme nga jeta e saj e përditshme dhe me bashkëshortin e saj tërheqës. Ai është një aktor i njohur turk. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm.